Dëshojmë reakcionin e sulfatit të bakrit me sodën e bukës. Nga kjo del karbonati i bakrit në një ngjyrë gurkali dhe tretësira është kripa e sulfatit të natriumit. Bashkojmë. Kjo sulfati i bakrit. Ndosim pak ujë për reakcionin. Sasia do të jetë e barabartë. Kjo ngjyrë më tretësira është precipitati i karbonatit të bakrit, të cilin do e filtrojmë më vonë. Gazi që del është dioksid karboni. Precipitati që u formua është karbonati i bakrit, të do e mbledhim. Ky është karbonati i bakrit në ngjyrë gurkali, kjo është tretësira me kripën e sulfatit të natriumit.